Cilësia e kontentit tyre do prodhonte para. Dhe për të kontrolluar mendimin, Rama nuk firmos asnjëherë prej 13 vjetësh dokumentin ndërkombëtar që duhet miratojë Shqipëria, që të bëhet dhe Shqipëria pjesë e këtij sistemi. E, që lodh na kot. O, Leo, lodhëm i kot, Leo. Po, një Aleksandri i Madh dhe i thosh hapu pak se më të zënë diell. Oh, jo më se ashtu, as se presim hiç më ne. Si jemi nga ata, ne rrim gjithë ditën diell, vëlla, breg detit të Ndurës për qep shpirti. E, kthehemi ke një temë shumë interesant. Filloj. Do ta fillojmë me radhë. Do ta përkthejmë mirë si emër, pastaj do dalim ke gjithë dallaveret që po na thuhen. Hanta virus. E lëm atë virus e virus për E di. virus është. Ta përkthejmë çik atë hanta. Neve kemi luksin që të komunikojmë me publikun nëpërmjet kësaj video. Dhe mjafton ti apo dhe audio. Dhe ti themi publikut vetëm kaq, hap tash internetin dhe të bëj pyetje o inteligjencë artificiale o Google-it. Si përkthehet në gjuhën shqipe nga gjuha hebraishte fjala hanta? E, ju, shiko, ju rrini gjithë ditën me Chat GPT. Gjithë gjërat nga aty, shkruani pak, lutem. Hanta Hanta, ç'do të thënë shqip? Nga hebraishtja. Po. Tash ne po ju a themi, po ju verifikoheni, e? Se është gallatë. Çdo gjë që themi mos ta merrni të mirë qenë, thjesht verifikoheni çdo gjë që themi. Ne nuk promovojmë besimin që besoni këtë që themi ne, dyshimin. Dhe çdo kush e krijon vetë mendimin. E keni chatin e po. Po e keni edhe me audio, po dush vej aty para kompjuterit, edhe ta jep ai, mos lodhesh fare me shkruajt apo. Edhe ndërkohë që ti i the këto fjalë, në llogarita sekondat, e shkruajti, doli, po u themi. Mashtrim në gjuhën hebraishte. Hanta është mashtrim. Dhe ky virus ka emrin e duhur. Domethënë.